ka patur dhëna interesante në të dyja ndeshjet, qoftë në Zvicër-Turqi, po ashtu dhe në Itali-Wales. Në Zvicër-Turqi është Xherdan Shaqiri ai që është bërë golashënues historik për Zvicrën, pasi ka mundur të shënoj 7 gola në botror dhe europian së bashku, duke qenë pra i vetëm në këtë statistikë dhe do të mbetet një histori për Zvicrën, ndërsa në ndeshjen Itali-Wales Ethan Ampadu u bë lojtari më i ri në moshë që merr karton të kuq në europian, 20 vjeç, është 279 ditë, do të shënoj dhe ai emrin e tij në histori, por për një të dhënë jo shumë të suksesshme. Ndërsa spikat Italia pasi ka vendosur, ka barazuar më saktë një rekord të vitit 1939, tashmë Italia ka 30 ndeshje pa humbje, një histori pra që daton prej 10 shtatorit 2018 pas humbjes në National League me Portugalin 1-0, kanë ardhur 30 ndeshje prej të cilave 25 fitore, 5 barazime dhe 0 humbje. Spikat dhe statistika prej 80 gola është të shënuar dhe vetëm 8 gola të psuar, një statistik do më thënë se për Italinë e Mancinit.